Kjo ka qenë një darkë ushtruar nga kryeministri i Maqedonisë së Veriut, Zotri Kovacevski, në të cilën liderët e Ballkanit Perëndimor 6 kanë diskutuar më në detaje për planet e zhvillimit, dhe se ka qenë kryesisht debati përqendruar, ose më mirë le të themi diskutimi, ka qenë i përqendruar rreth planit të zhvillimit, integrimit në Bashkimin Evropian dhe reformave që janë të domosdoshme në këtë rrugëtim. Pra nuk janë diskutuar këto problemet Kosovë-Serbi që i kemi të përditshme? Po, nuk ka detajet e cilat i ka nda organizatori në këtë dark, të cilat nuk janë bërë publike, mirë po nga ana e kryeministrit këto çështje janë shtruar, si nevoja që të ketë parim të barazisë që të përfitojnë qytetarët dhe që të mos vendosin pengesa në bashkëpunimin rajonal nga Serbia, në mënyrë që të ecim sa më shpejt edhe me integrim, po normal, për shtetet cilat janë të zotuara dhe cilat vërtet duan të integrohen në Bashkimin Evropian. E bëra këtë pyetje zonë Zulfaj nisur edhe nga deklarata e zotit O'Brien, i cili tha se nuk do të tolerohen ata që bëjnë pengesa njërit shtet, pra, e kishte kryesisht fjalën për në raportet Kosovë-Serbi, sepse këtu janë më shumë të lashët. Po, është e vërtit në planin e rritjes, që është prezentuar në 8 nëntor të vitit galuar, e keni që mënyra se si është prezentu dhe është mendu plani, është që shtetet nuk mund të blokojnë njëra tjetërën, por mund të blokojnë vetën, dhe kjo është një formulë cilën Bashkimi Evropian e ka për të evituar pengesat politike të cilat i kemi, mirë po për këtë duhet të kuptohet se kush po i vendos pengesat në proces. Prandaj, plani është i tillë që në momentin, sepse tregu i përbashkët rajonal, bashkëpunimi që e kemi këtu, për shkakun në shkrimi 4 marveshjev, ta zëm mos ratifikimi i marveshjes nga ana e Bosnës për levizin e lirë, një gjë e tillë, Bosna pastaj do të blokohej në procesin e përfitimeve nga ana Bashkimit Evropian, nëse bëhet pengesë për integrimin e rajonit. Sepse tregu i përbashkët rajonal, si zgjerim dhe thellim i ekonomive për të heqë barierat mes vete, është pak a shumë si parakusht për përfitime më të mëdha nga tregu unik i Bashkimit Evropian, çësia në të cilin do ta kemi inkremental dhe në sektor të ndryshum. Aty ku ne kemi arrit pjekuria apo maturitet si Ballkan Perëndimor, në ato sektor pastaj du të hapet tregu unik për Ballkanin Perëndimor, ashtu që të rritet zhvillimi dhe të merren benefitet e tregut unik që janë jashtëzakonisht të mëdha, për shkak se po flasim për një treg më të fuqishëm në botë. Mirë, po shtetet nuk mundën me bloku njëra tjetrën. Nëse në këtë integrimin që bëjmë, njëra i vendos pengesa tjetrës, BE-ja do të menjanoj ato dhe qasin do t'ja jep pastaj shtetet të cilat kanë tregu pozitivitet dhe kanë arrit konformitet me rregullat e BE-s. A besoni se ka arritur BE-ja në një stat të tillë, zonë Zulfaj? Se po, shpeshherë është lidhur, pra se po është rregullat pyetje, nisur edhe nga një konstatim i kryeministrit, se tha se është mirë që të shkëputet, le të themi, procesi integrues i Kosovës nga raportet me Serbinë. Po, kryeministri e ka thënë këtë dhe e thot vazhdimisht sepse rruga drejt antarësimit në Bashkimin Evropian është bazuar në merita dhe në plotësimin e kriterëve dhe kushteve që na vendosen. Kur ato kushte plotësohen për nga aspekti teknik, po edhe kualitativ, po edhe vleror, dhe vlerësimet e Bashkimit të Evropian nga ana e Komisionit janë të tilla që janë plotësuar, vendosja e kriterëve politike në raport me marrëdhëniet bilaterale janë problematike sepse kemi të bëjmë me një shtet i cili nuk është interesuar as për normalizim, po deri diku as për antarësim në Bashkimin Evropian. Prandaj është çështje e padrejtë edhe e padobishme që Kosova të kushzohet me Serbinë në kuptimin që
ajo vërtet nuk është se është duke shfaqur entuziazëm të madh për Bashkimin Evropian, sepse as nuk linjëzohet në politikën ndaj agresionit Rusisë në Ukrainë, por edhe në blerjen e armatimit të Vazhdueshëm.